Ishtë deputeti socialist Koqo Kokdhima i cilëson akuzat në drejtim të kandidatit për kreun e parti socialiste në Himari, Lirë Gjicali, të pa vërteta dhe shpifje për të adëmtuar. Nga Vlora i deklaroj se këto akuzat bëhen për interesa personale. Êshtë intriga, spekulime dhe mashtrime, është një mëkat jo i vogël për njërzit që bëjnë media. Fakti që Bolino jo vetëm në këtë rast, por edhe në rastet tjera. Meret me intriga dhe shpëndan informacione krejtësisht të pavërteta, tregon se a i është i motivuar me interesa për të përfëshirë në këto intriga dhe shpifje. Gjithari si qytetar është i imi sa është i nishanit, a i sa është i ramës, sa është i metës, a i sa është i berishës, a i sa është i shdo shqiptarit tjetër. Ish deputeti Majt tha se Gjiqali ashtu si kandidatet e tjerë janë zjedhur nga trupe asamblesë komtare të vlorës, ku vetë kogdhima nuk ka qeni pranishëm. Si pas ti, Lirë Gjiqali ka figur të pastër dhe është ndërshkuar për gabimin që ka bërë për mos kalzim krimi. Në djenin ton nuk pengohet nga këj liqë, sepse ka bërë dënimin për mos kalzimin e një krimi ku a i ka qenë dëshmitar, është dënuar, ka bërë një mdjet muaj dënim dhe e s'ka sot figurën e ti penalisht të pastër në bas të ligjit në fjalë. Unë i kam njohur që të dy, edhe Bolinon, edhe Gjicalin. Dhe mund të them opinionin tim se Gjicali është i burë me shumë vlera, ma dje që ndronë shumë më lartë nga vlera dhe të veta se sa Bolinon. Këto deklarata kogdhima i bëri pas për fundimit të garës për zjedhin e kreu të rritë të Parti Socialiste në Vlorë, në kryet të kësaj force politike për Vlorën u zjodhan duel Tahiraj, i cili ishte i vetmi kandidat në garë.